E mbushur emocionalisht nga tragjedia e Himarës, të cilën tashmë ja kushton këngën e saj, Ronan Ishliu ka shpërthyer në skenën e Baku në Azerbajxhan, mbrëmë në startin gjigant të këtij evenimenti, kur Shqipëria kaloi me sukses fazën e gjysmëfinales së parë. Me një interpretim brillant të baladës Sus dhe lotët që nuk i përmbajti dot në skenë, këngëtarja 26 vjeçare nga Mitrovica ka merituar kualifikimin në finalen e Eurovision Song Contest 2012. Balada Ronan Ishliut, e cila ka nuanca elegjike dhe kërkon një teknik të lartë interpretimi, ka tronditur skenën Eurovisionit dhe ka bërë për vete jo vetëm publikun që ndiqte evenimentin në Baku, por edhe miliona telespektatorë që e kanë ndjekur festivalin në mbar Europën e më gjerë dhe kanë votuar për të preferuarit e tyre. Ishliu shfaq në skenën Eurovisionit me një fustan me ngjyrat blu dhe të zezë, ndërkohë që mbi të binin efektet e dritave të kuqe. Të nesër me, nuk të cilin gjë, e shprins pa shprins e marrëzi. Suksesi paraprak për Shqipërinë është renditja e Ronan Ishliut me baladën Sus mes 10 finalisteve të para, rreth shteteve të tjera me traditë të hershme në këtë festival si Irlanda, Hungaria, Rusia e Danimarka. Vende si Belgjika kanë mbetur jashtë garës, ndërkohë që bookmakersat nuk e rendisin këngën shqiptare si favorite, por shprehen se Ronan Ishliun nuk e ndalon asgjë për të ndërruar triumfin e saj në finalen e Eurovisionit në Baku. Këngëtarja është shprehur për mediat se ngjarja e rënde autobusit të Himarës e ka prekur thellë në shpirt dhe në interpretimin e saj ishte mjaft e ngarkuar emocionalisht nga kjo dhimbje e madhe. Kënga Sus është shkruar nga vetë Ishliu, ndërkohë që kompozimi i përket kompozitorit Florent Boshnjaku. Në historinë e pjesëmarrjeve të saj në Eurovision, rezultati më i mirë për Shqipërinë është ai që u arrit nga këngëtarja Anjeza Shahini, e cila renditej në vendin e 6. Që nga ajo kohë përfaqësuesit e muzikës lehtë shqiptare kanë ndështuar në skenën e festivalit evropian për të mbërritur deri në momentin kur Ronan Ishliu ndez shpresat për një rikthim të dinjitetit ndërkombëtar dhe prestigjit të humbur të muzikës sonë. Söyleyebileceğim tek şey var, Ronan Ishliu finale kalmazsa çok yazık olur.